Jo pse e ka ditë që unë jam shqiptare ose nuk e ka pas ashtu ndërmend, do më thonë, me ardh në Kosovë, po gjithmonë ka pas qef edhe ky dika një shtet tjetër me shku me jetu. Me ndryshu, po. Po, edhe kur jemi bo bashkë, do me thonë, o kuptu prej kahit jam, i kom thonë, hipi aeroplanit, unë ta rezervoj biletën, edhe shkon Kosovë, po pa mu. A, më ardhë vetë i herë. Du me shku ti vet edhe me pa, me njoftu Kosovën, me pa qysh po doket atje, se kur të vi une, muj me të tregu ndoshta vetëm sendet e bukura që janë, ose vetëm sendet e mira, e kështu, do me thonë, kur shkon vet, she vet edhe e merr ti atë mendimin tënd. Do me thonë, pa ta imponu dikush, në këtë rast une. E ti po thu që kur ka ardhë vetëm, ky i ka pa veç sendet e këqija, si ka pa të mira? Jo, ma me rendja që i ka pa të mirat, se që ajo edhe mandej e ka shti me vendos për me ardhë edhe ky me jetu në Kosovë. Qa ki pa të mirë kur i ardhë vetëm herën e parë? Was hast du Schönes oder Gutes gesehen, wie du damals alleine in Kosovo gekommen bist? Okay, girls, okay. Qikat po. Valon. Jo. Hallo. Also es war schon mal wirklich sehr, sehr schön von ihr, mich alleine in den Kosovo zu schicken. Ich fliege sehr gerne und ich war sehr neugierig auf Kosovo, Peja und vor allen Dingen Rugov, Gebirge. Ich liebe Gebirge seit meiner Kindheit. Und wie ich nach P rausgefahren bin, ins Gebirge, nach Rugov, war eine andere Welt. Und da hatte ich schon Gänsehaut. Und ich habe mir Landschaft angeguckt, den Fluss angeguckt, Lumbadi. Und auch war in Stubec i Madh, Stubec i Vogel, habe mir ein Grundstück angeguckt und habe schon geträumt. Dann sage ich, ja, hier möchte ich leben. Po thot si mas pari, o konë shumë ide e mirë që më ka qu vetë, Vet, po. do më thonë me ardhë vetëm në Kosovë, edhe kur kom mri në Pej, Peja si qytet më ka pelqy, po rrugës për Rugovë, atje, thot, ka fillu andra jeme, do më thonë, kur e kom pa se i du bjeshkt, në përgjithësi, po kur e kom pa, do më thonë, grykën e Rugovës, kur i kom pa ato vende, jom tërqeth, Rrën qeth, po. po, edhe thot më ka pëlqy shumë. A pse qështu edhe na rrënqethem kur këta rrënqethen për vendet tona. Edhe unë që tash u rrënqetha. Ka. E, Shtupesh i vogël, e kuptova ato, kleine Shtupesh, Po, große do më thonë, Shtupesh. ka shku në Shtupeq të madh edhe në Shtupeq të vogël. Në Shtupeq të vogël e ka këqyr një vend, një tokë. A keni pas tokë tonën, a keni ble? Jo, e kemi ble. E keni ble, masandej, okej. Po. Ky e ka këqyr një vend atje në Shtupeq të vogël, o kon mirë, po nuk jemi rënë dakord me ble atë ku, Okej. do më thonë,